nga hetues në komunizëm, deri tek ministër i brendshëm në qeverinë Rama, si u ngjit në shkallët më të larta të politikës. Marrëdhënia e Xhafajt me Nanon, Ruçin, Metën dhe Ramën. Mpleksja e vëllezërve të tij në trafikun e drogës dhe fondet publike. Të pathënat për ish-ministrin e brendshëm të Shqipërisë. Është data 1 maj e vitit 1981. Në bulevardin Dëshmorët e Kombit po zhvillohet parada e përvitshme, e cila përkon me ditën e punëtorëve. Në këtë manifestim, i ashtu quajtur 1 maj i kuq, ishin përzgjedhur disa studentë të rinj, të mirë të pashëm, për të pozuar në kratë e Enver Hoxhës. Një nga këta do të ishte edhe Fatmir Xhafaj. Kjo video e rrallë, e pa transmetuar ndonjëherë, flet shumë për të ardhmen e një prej politikanëve të rëndësishëm të ditëve të sotme. Pikërisht, në këtë moment, nis edhe karriera e Fatmir Xhafajt. Ai shihet i lumtur dhe krenar. I shtrëngon fort dorën udhëheqësit komunist. Madje, her pas here, i fut edhe kraun dhe mbështet kokën tek supet e tij. Është një përkushtim i denj ndaj Enver Hoxhës, ku çdo komunist do ta kishte zili. Shoku Enver përshëndet me gëzim studentët e Universitetit të Tiranës për patriotizmin dhe ovin e tyre revolucionar. Në një moment tjetër, Xhafaj puth me përzemërsi një tjetër udhëheqës komunist, Mehmet Shehun. Por, ky nuk është i vetmi moment i të kaluarës së Xhafës me diktaturën. Në këtë foto, të pali miskës, kryetari Kuvendit Popullor, si dhe zëvendës kryeministër, ndodhet sërish Fatmir Xhafa. Ndërsa këtu, është një tjetër pozimi Xhafajt në kratë e Kurani Sajt, në qytetin e Krujës. Aso kohë, Xhafa, i cili shfaqet i qeshur, kishte nisur një detyrë të rëndësishme në qytet, atë të hetuesit. Nëntor 1981. Top Story udhëtoi drejt Krujës për të gërmuar mbi të kaluarën e Xhafajt si hetues. Kjo godinë që shihni këtu, sot është Prokuroria e Rrethit Kruj. Por dikur ka shërbyer si hetuesi. Këtu janë marrë në pyetje, janë dhunuar psikologjikisht dhe fizikisht, janë izoluar dhe kryer tortura ndaj njerëzve të pafajshëm. Valbona Duka Maloku është një nga viktimat e represionit asaj kohe. Në kujtimet e saj, është e freskët dhuna e ushtruar në zyrë nga hetuesit e kohës, që për ironi, ishte Fatmir Xhafaj. Kujtoj se unë mas asaj kohë fillova punë, mas anë në fermë, se do të majsha motrën e vllajën e vogël se ishin në shkollë. Fillova në fermë, i ditë për ditë që merdi gjipi atje në Xhari e kishe veni na i veni, mësa brigadieri hëpë cipër, tha se ka rëth policia me të morë. Qonë atje edhe mori Fatmir Xhafa në pytje. Ishe hetuj si vlajtim. Historia nis me arrestimin e vllajt të Valbonës në shtator të vitit 1985. Këtu, nis edhe saga e vuajtjes së familjes Duka. Kur vdiqen Enver Hoxha në 85, këy me shokët kishin ngrejt do ligjore se ka vdek Enver Hoxha kanë pira ki. Dikush i spionoi dhe e fotën burg për politik e dënuan 19 vjet. Ditës se o martonte arreston, me 22 shtator. Valbona rrëfen mëtej se tuesi Fatmir Xhafaj e ka dhunuar, si dhe i ka kërkuar florinë e familjes që asë nuk ekzistonin. Një terror i të mërshëm psikologjik dhe fizik. Pasim kone në vetë, në malë të presjen kishte. Atëherë edhe të rashin ma ka bu që këtë krafat mirë Xhafa të ma pickot kaldëse ku i ke lonë flarit edhe kaldëse ku du të shkojshe me vlajnë. Ajo, aguzon se Xhafaj i mori gjithçka, madje edhe robat e trupit. Edhe policia më shpi si gjelatat, muan edhe robat, së ndykon me robat, me rrugicat, me gjithë gjelponë më të.
Shkojsha pysha ku janë rrobat e mia, ku janë rrobat e mia, thani kanë qo, ka qenë një dyqan, DMD ka pasemi në rrugë Kalas. Shkoj atje pys, thani i ka blejt Fatmir Xhafa me kujtim Lulin, i kishin blejt rrobat e mia gjithë vet. Pas kësaj, Fatmir Xhafaj përpilon dosjen e timore, që do të ishte fatale për familjen Duka. Ata do të internoheshin familjarisht 25 km larg Krujës në fshatin Bruzmal. Me 16 maj na kanë internu, me 2 ditë baba na vdiq. Bash që ta është veni kur na ka vdek baba ko dha shpirti. I pshoj zemra të shkretit. Gjenazën nuk e pronë në Kruj, se thanë është i dënu, kinë ardhë në këto fshatin Bruzmal. Top Story udhëtoj drejt fshatit Bruzmal, ku shumë familje kanë vuajtur internimin. Rrugës na tërheq vëmendjen ky monument, kushtuar 90 vajzave krutane, të cilat u hodhën nga ai që sot quhet Shkëmbi Vajës, për të mos rënë në duar të pushtuesve turq. Ai vjen atje ku janë ata shtëpia ka emrin Tulli Kamp. Atje vita ato puzi ditë për ditë. Atje zbrishim nga ato puzi atë rrugën, e bëshim komb, vishim dorim pro. Edhe vishim komb se s'na merrshin makina, atë ishim tim tarnu. Gjithë këtë rrugë e bëshim komb. Pastaj shkojshim në fshatin Bruzmal. Kto është rruga si shka për rrodh, po është një fshat tjetër, shkojshim në fshatin Bruzmal, ke mama amin tërni. Këto rënoja janë gjithçka që kanë mbetur nga banesa ku familja Duka ka kaluar vitet e internimit. Ky është veni fshati Bruzmal, veni ku më kanë internu familjen, mamën, babën dhe vëllezrit. Se unë me motrën e vogël, vllain e vogël, ishim shtëpi. Kjo është ndërtesa. Ajo që për motrën tjetër të Valbonës, Lilianën, do të duhet të ishte dita më e bukur e jetës. U kthye në një makth të vërtet. A di që unë kam lindë qonin, që unë kam lindë qonin, familjen time mi kanë internu. Mas dy ditë baba më vdiq, edhe kam marrë me internim. Kanë ardhë me makinë në Esmit, kena ne 12 natë, a di që në ka vdek baba në Kruj, në rrugë Borelit. Kena shku në shpi prapë, në dalëm në Esmit, kena ardhë me Izis, të përvdekjen e babës të. Kam marrë me fëmijë vogël dy ditë, kraha. Unë pritja me marrë mama maternitet, si gjithë, nuk me erdi dhe e mora vesh mrapa se ba, mi kanë internu ropët. Fatmir Xhafaj i kishte rënuar jetën familjes Duka. Valbona, e cila dha intervistën për Top Story, pranon me përgjegjësi çdo akuzë të bërë ndaj jetuesit të asaj kohe, Fatmir Xhafaj. Çfarë lëvërdie kam? Pse të rre? Për çfarë arsye? S'kam asnjë arsye për me gënje. S'kam pse gënje. Jam duke thënë vetëm drejtat, të vërtetat. Prej rënies së komunizmit, sot Valbona ka ndërtuar jetën e saj në Gjermani, duke lënë në arrest vuajtjet e asaj kohe. Unë kam hikë me 90-ën, nuk kam banok, kam hikë me ambasadët, banë në Gjermani, kam 28 vite. Kam 16 vite si punoj në bashki. Ka qenë gjyqtar dhe ka kryer atë profesion brenda ligjit, por fatmirësisht në asnjë rast, me sa e di unë, s'ka patur çështje të këtij karakteri, siç kanë patur, kanë qenë detyruar të kenë të tjerë. Pas 27 vjetësh në demokraci, nuk mund të vlerësosh tjetrin për pritës ky se çka bën në monist. Kur thjesht ka bërë detyrën asaj kohe. Një rrugë perëndimore e civilizuar kërkonte që të merrej këtë dosje dhe të shikoje se u ka abuzuar Zoti Xhau. Angazhimi në sistemin e drejtësisë së kohës e ndihmon Xhafajin të katapultohet në politik. Ai konsiderohej një yll në ngjitje. Si një idealist i përkushtuar i regjimit, Xhafaj do të arrinte shumë shpejt suksesin. Pasi i besohet posti sekretarit të rinis në vitin 1986, detyrë që mban deri në vitin 1990, kur nisën dhe ndryshimet e sistemit. Xhafaj kishte arritur të krijonte besimin e udhëheqjes së kohës. Ai sa ti i caktoheshin detyra për ndjekjen dhe raportimin mbi mbledhjet ku kritikoi linja e Partisë Komuniste. Këtë na rrëfen edhe Sabit Brokaj, një prej eksponentëve më të rëndësishëm të smajtës pas rënies së komunizmit. Ka qenë fundi i 90-s në fakultetin e mjekësisë, bëj mirë mbledhje partie, unë atë kohë isha dekan. Kërkuam me një drejt për drejt në organizatë, dorëheqjen në qeverisë Sharshani, ndryshimet në partinë e punës në Parti Social-Demokrate, të deleguar erë dhe nga
partia erdi dhe nga rinia Fatmir Xhafa. Tha, neve na duhet t'informojmë, tha, për këtë. Informoj, tha shumë. Tha, sigur s'na vjen mirë, tha, se edhe mund t'u bëjmë dëmë. Komunizmi ishte në grahmat e fundit. Megjithatë, pas asaj mbledhjeje, shumë prej pjesëmarrësve mund të prisnin ndëshkime pas raportimit që do të bëhej nga Xhafaj. Ne nuk patëm asnjë pasoj. E vlerësova qëndrimin e tij. Them drejtën, domethënë në këtë kuptim, ai pati rezervë që të informonte partinë e tij. Xhafaj kishte tradhtuar Partinë Komuniste, pasi po e kuptonte se nuk ishte më të ardhme. Dhe ky ishte akti par i tradhtisë së Xhafajt. Me ardhjen e demokracisë, për disa vite me radhë, Fatmir Xhafaj qëndroni shkëputur nga politika, por ndërkohë vijon të punoj në sistemin e drejtësisë. Dëshira e tij për të qenë brenda strukturave socialiste ishte e dukshme, por e kaluara e tij komuniste nuk e favorizonte. Ka arë shumë vonë Parti Socialiste, është për deputet në vitin 2001, pra nuk përfaqëson atë periudhën e transformimit të reformimit të partisë nga Partia e Punës, Parti Socialiste. Ai nuk ka qenë aktiv në Partinë Socialiste fillimisht në strukturat e zgjedhura, por me pas vitit 94 të kushtetutës dhe pastaj 96-97 doli në evidencë. Pas rëmujave të 97-ës, kur socialistët rikthehen në pushtet, ai bën ngjitjen e parë të madhe në karrierë. Fatos Nano e thërret Xhafajn dhe emëron sekretar të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave, post që e mbajti deri në vitin 1999. Gjatë kësaj kohe, Xhafaj i kthen shpatullat Nanos. Ai mendonte se lideri historik i Partisë Socialiste nuk ishte të ardhme. Dhe kjo ishte tradhëtia e dytë e Xhafajt ndaj njerëzve që e promovuan. Në këtë kohë, Fatmir Xhafaj krijon raporte të ngushta me kryeministrin Pandeli Majko dhe numrin 2 të socialistëve, Gramoz Ruçi, pasi mendonte se këta do të rrëzonin Fatos Nanon në pushteti. E kishim këtë idenë që kush kishin në struktura ndikur. Mos na duket se do na gjykojnë ne socialistët sot se ai ishte pardje i rinis socialist i Partisë Punës. Ka qenë një mekanizëm, një begër e Partisë Punës, dhe në përgjithësi elementet që kanë ardhur nga nomenklatura e Partisë Punës kanë ditur mirë ta luajnë lojën e servilizmit apo të klientelizmit ndaj shefit. Lidhja e tij me Majkon e Ruçin fuqizohet dhe miqësia mes tyre zgjat sot e kësaj dite. Me mos përfshirjen e Xhafës në si ministër në 2002-shin, kam përshtypjen që u lidh shumë tepër me zotin Ruçi, si ishte sekretari i përgjithshëm i partisë. Kur pozitat e Xhafajt në Partinë Socialiste duket se po fuqizoheshin fal miqësisë me Majkon dhe Ruçin, në krye të qeverisë ngjitet Ilir Meta. Ky i fundit i mbyll derën politike, duke e larguar nga posti sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave. I braktisur nga leadershipi i asaj kohe, në vitet 1999-2000, Xhafaj i rikthehet profesionit avokatit. Por, Fatos Nano, si një politikan tolerant, e rikthen sërish Xhafaj në Partinë Socialiste, duke vendosur si deputet për qytetin e Pogradecit në vitin 2001. Për mua ka sjell, si thosh, angazhimi i tij vet, kurse si promotor ka qenë Nanova. Po. Xhafaj do të emëroj Ministri i Rregullimit të Territorit dhe Turizmit në qeverinë Nano, post që e mbajti gjatë vitit 2002. Në këtë periudhë, shpërthem për herë të parë skandali dënimit të vëllait të tij, Agron Xhafaj, nga drejtësia italiane për trafik droge, çështje që pasoi me dorëheqjen e tij si ministër. Angazhimi politik do ta ndihmonte Xhafajn të rriste influencën në qytetin e Pogradecit. Shikojeni këtë pallat 10 katësh në lagjen Rinia, në qytetin e Pogradecit. Godin kjo, më e larta në zonë. Në Via Ajrore, ky pallat ndodhet rreth 100 metër larg bregut të liçenit. Nëse dikush në Pogradec lë takim përpara këtij pallati, atëherë ai
identifikohet fare thjesht. Po thon pallat i Xhafës. I Xhafës, kështu thon. Si pallat i Xhafës. Xhafa e ka ndërtuar. Pallati Fatmir Xhafës, kaq di. Fatmir Xhafa dhe i vëllai. Po ky pallat është quhet pallati i Xhafës. Emri për të cilin qytetarët flasin është pikërisht ai ish ministri të brendshëm në qeverinë Rama. Përgjatë viteve 2001-2009, Xhafaj ka qenë deputeti po Gradecit. Vendlindje kjo e bashkëshortes së tij notere, Mimoza Berberi Xhafaj. Ky pallat është ndërtuar nga vllai bashkëshortes së Xhafajt, Zoti Lutfi Berberi. Top Story, për herë të parë, publikon dokumentat zyrtare të lejes së ndërtimit për kunatin e Fatmir Xhafajt. Leja është dhënë në vitin 2003 nga kryetari e bashkisë asaj kohe, zonja Mangalena Cane, ndërsa Xhafaj ishte deputeti kësaj zone. Një konflikt ky i hapur interesi. Toka mbi të cilën është ndërtuar pallati ka qenë e bashkëshortes Mimoza Xhafaj, por prej dekadash aty është ngritur një çerdhe. Pra, familja e Xhafajt duhet të kompensojë me një trual tjetër e barazvlefshme me vlerën e kësaj ekzistuese. Por për shkak të influencës së tij politike, Xhafaj e nxjerr godinën ekzistuese nga lista objekteve me interes publik dhe siguron lejen e ndërtimit për një pallat 10 katësh. Brenda natës, çerdhja zhduket nga fadromat. Ka qenë toka e virit, e nusës të Fatmir Xhafës. Edhe ajo pasaj e ka përdorur për nevojat e tyre. Te shoqja duket këtu, i kanë natën, i kanë të tyre, nuk ka probleme fare ky pallat këtu. Jemi në tregull me dokumenta neve. Në vitin 2003, Nano e propozon Fatmir Xhafajn ministër rendi, por kriza që kishte nisur me Ilir Metën pa mundsoj sigurimin e votave në parlament. Ishte koha kur e majta po kalon të stui brenda saj, por që Xhafaj diti se si ta shfrytzoj për të rritur kreditet e ti. Në këtë periudh, a i do të lidh një misi të re në Partinë Socialiste. Që kur ishte zotin Nano kërë i minister, kam përshtypjen që zotin Xhafa kishte një simpati për zotin Rama dhe me ndonte, nështë edhe si shumë të tjerë, që zotin Rama mund të bëjë një ditë kryetari Partisë Socialiste. Dhe kështu edhe ndodhi. A i ishte një prej deputetve anëtar të komisionit të famshëm e timor ndaj kryebashkiakut të Tiranës, Edi Rama. Aso kohë, në vite 2002-2003, Indiri Sokol Oldashi kishte ngritur një komision për tenderat që kryente bashkia e Ramës. Ky është një prej debateve të zellshme, në të cilat Xhafaj përfshihej për të mbrojtur Ramën përballë demokratëve. Në komision më ka dhënë detyrën të ushtrojë funksionin e sekretarit, dëshiroj të komunikoj. E para kolegu Sali dhe ju kolegë të tjerë, kam citat. Se nuk dëgjoj tani, ja dëgjoj. E para telefonit Fatmir, ti ke nisë. Po ndërtohet mua. E para vetë. Po ndërtohet mua. Kolegu i Fatmir, kur kam un probleme personale, ti nuk ke, mos kam autorizuar tut. Atëre, meqense zoti Sali po na bën edhe çik si zubin këtu. E shkuara e tij në komunizëm, ekspozonte Xhafajn ndaj akuzave sa era i merrte rolin e protagonistit, siç po ndodhte në komisionin Oldashi. Kam respekt për Ullesa, edhe ju keni shkuar keni thënë në gazet. Absolut, unë hapë. Po ju keni pasur ju se ne toja apo nuk ka këtë ku apo të ndalë. Po ju ju gjysmate familje që keni aty që familje që janë atë të qendror, ku apo të ndalë. E a pavë. A pavë. Është një rrjet cili e ka ndihmuar Edi Ramën në kohën kur Edi Rama ishte kryetar bashkisë dhe i kishte letrat e tenderave cop. Aty kanë krijuar një marrëdhënie, si thua, kanë përforcuar marrëdhënien midis njëri tjetrit sepse Xhafa ka qenë pjesë e ekipit që ka mbrojtur Ramën në atë çështje. Ishin disa autogola që tentoi të bëje Majta atëherë. Ka qenë komisioni Klosi, komisioni Rama. Por në politik, miqësitë e reja shpesh shërbejnë si faktor i shkatërimit të atyre të vjetra. Dhe për Xhafajn, afrimi me Ramën shënon sërish ftojën e marrëdhënieve me atë që e ngriti në nivele të larta në politik, Fatos Nanon. Dhe kjo ishte një tjetër tradhti që Xhafaj kishte filluar ta praktikonte
sa herë që i duhej të ngjitej në karrierë. Zot Gjava ka provuar që edhe kur si kishte mirë me Nanën, kishte mirë me Ruçin, dhe po të kishte keq me Ruçin, kishte më mirë me Ramën. Po se patë mirë me Ramën, do ta ketë me Velien. E ka këtë aftësi. Në vitet 2004-2005, a i ngjitet në një dikaster të rëndësishëm, duke u bërë Ministri i Drejtësisë. Kjo është një prej deklaratave, ku a i fliste për një sistem drejtësie të konsoliduar për kohën. A i vlerëson legislacionin e ri, që kishte zëvëndësuar atë të komunizmit, sistem ku vetë Gjafaj kishte shërbyer si jetues dhe gjyqtar. Sistemi i drejtësisë tash nuk synon thjesht dhe vetëm për mirësim infrastrukturës dhe trajnim personeli. Për të nuk është më emergjent hartimi i legislacionit të ri për të zëvëndësuar atë që trashëguam nga sistemi i mëparshëm, pasi strukturat që realizojnë këto shërbime janë tashmë të konsoliduara e të vlerësuara edhe prej jush. Në këtë periudhë nuk la ndonjë shenjë të madhe në këtë dikaster, veçse mbahet mend për tre padi penale të bëra në ngarkim të tij për shpërdorim detyre. Një nga këto padi ishte dhe abuzimi me fondet për ndërtimin e një shkolle riedukimi në qytetin e Pogradecit. Kjo godinë katërkatëshe, e filmuar nga Top Story, ndodhet në fshatin Piskupat. Prej 13 vitesh do të duhet ishte një burg funksional për të mitur, por punimet nuk u përfunduan kurrë. Sot, kjo godinë që duket e harruar, ruhet me turne nga dy policë të drejtorisë së burgjeve. Për ata që e njohin historinë e kësaj godine, e lidhin atë me emrin e Fatmir Gjafajt. Në vitin 2005, kur ai ishte minister, merret vendimi për ngritjen e burgut për të mitur në zonën elektorale të Gjafajt. Aso kohë, u nënshkrua dhe një marrëveshje me Austrinë për rikonstruksionin e disa burgjeve, ku përfshihej edhe projekti për atë institucion për të mitur në Piskupat. Ndërtimi i tre paraburgimeve të reja në Vlorë, Elbasan dhe në Berat Mosgaboj, shkolla e riedukimit të të miturve në Pogradec. Fondi ishte 47 milion lek, por pas në nënshkrimit të kontratës, firma paraqit një preventiv të ri, ku merreshin përsipër vetëm 1/3 e punimeve me ato para. Këto ambiente nuk u kthyen kurrë në burg, për shkak të abuzimit dhe shpërdorimit të parave publike. Ministri Pasardhës, demokrati Aldo Bumçi, depoziton një padi ndaj Gjafajt. Prokuroria e Tiranës kreu verifikime, por Gjafaj nuk shkoi kurrë në gjykat si i pandehur, pasi shkeljet u klasifikuan si administrative. Të njëjtin fat, do të kishin edhe dy padi të tjera të depozituara mes muajve nëntor-dhjetor të vitit 2005 nga Ministri i Drejtësisë Aldo Bumçi në ngarkim të Gjafajt. Njëra lidhej me një prokurim për rikonstruksion zyrash, ndërkohë padia tjetër lidhej me një tender për blerje automjeti për titullarin e institucionit. Prokurori i Tiranës, në atë kohë, ishte Vexhi Muçmata, i cili më pas u caktua si deputet i Partisë Socialiste në legjislaturën 2013-2017. Gjithashtu, nga Partia Demokratike, Fatmir Gjafaj u akuzua se krijoi lehtësi si minister, duke u dhënë leje të burgosurve për të votuar në zgjedhjet e Trekorrikut 2005. Pikërisht në këtë vit, socialistët dolën në opozit, por Fatmir Gjafaj kishte arritur të siguronte mandatin e deputetit në Pogradec. Marrëdhëniet e tij me Fatos Nanon në atë kohë thuaj se ishin shkëputur, por Gjafaj mbetej një emër i rëndësishëm pasi drejtimin e Partisë Socialiste e kishte marrë Edi Rama. Ka pasur disa grupime, një nga grupimet ka qenë pikërisht ata që janë trashëguar nga Partia e Punës. Në Rama i ka ruajtur për të krijuar imazhin tek socialistët e tjerë që rilindja është në rrugën e Partisë Socialiste. Është një ndër figurat e vijimësisë, do thosha, që kam tonë. Dhe është një nga cilësitë e Fatmirit. Nuk kupton një shprehje të një miku tim gazetar, i cili thotë që aq shumë i urej ka zoti Rama socialistës, sa që në qeveri nuk pasë socialist, madje i fundit ishte zoti Gjafa. Nga vitit 2005 deri në vitin 2013, Rama i beson postin e nën kryetarit të Komisionit për çështjet ligjore në kuvend. Gjithë këtë periudhë, ai është përpjekur të ruajë staturën e një senatori socialist.
Në vitin 2007, Gjafaj zgjidhet sekretar për çështjet zgjedhore në Partinë Socialiste, që e ka mbajtur deri në vitin 2016. Në këtë detyrë, Gjafaj do të mbahet mend për statutin e ri të Partisë Socialiste, duke i dhënë fuqi absolute, gati-gati autoritare Edi Ramës. Me ardhje në pushtet të Partisë Socialiste, lufta për karige dhe pozicione kyçe ishte pamëshirshme. Fatmir Gjafaj nuk bëhet dot minister, por a i merë kryesimin e Komisionit e Ligjeve. Në tetor të vitit 2013, Ministri Brendshëm, Sajmir Tahiri, nis një aksion për mbylljen e lojrave të fatit, i pagëzuar me emrin fundi marrëzis. Pikërisht, ky aksion do të sillte edhe fundin e marrëdhënieve mes Tahirit dhe Fatmir Gjafajt. Disa prej salloneve kontrollohen prej Agron Gjafës, nëpërmjet personave që kanë qenë të bashkëdënuar në Itali, por edhe nëpërmjet personave të tjerë të cilët i kontrakton Agron Gjafaj për të kryer shërbimet si ruajtjen fizike, apo punëtorët e tjerë të cilët punojnë në për këto kazino. Por prova më e fortë e kësaj është përplasja e vetë vllajt të tij, Fatmir Gjafaj, në risjell në vëmendje të publikut një përplasje që ka ndodhur me ish drejtoresh në lojrave të fatit. Në qendrën kombëtare të biznesit, nuk ka asnjë kompani bastesh ku Geron Gjafaj figuron aksioner. Por, emri i tij lidhet ngusht me dy vëllezrit e Gramoz dhe Besnik Murataj, aksioner të kompanisë së basteve ITSGA, e cila në treg del si Ekobet, Eurolive, Basti Shqiptar. Vëllezrit Murataj janë pjesë e çështjes në të cilën drejtësia italiane dënoi vllajën e Fatmir Gjafajt, Agronin, në vitin 2002, dënimi konfirmuar nga kasacioni në vitin 2012. Krisja brenda majorancës ishte e dukshme. Fatmir Gjafaj shfaqe i tensionuar në mbledhjet e Komisionit të Ligjeve, sa herë flitej për Bigjozin. Pastruse. Atëherë dim nga sallat vetë. Kam të kërkuar komision. Te vendosun. Të lutem largo nga karrige. Largo. Zojm, po të urdhëroj unë këtu. Përcaktuar për parë për mbrojtjen e tij. E përcaktoj unë. Prandaj të riqu mbrapa. Po të riqu atëherë sa të ndërpres komisionin po të. Nuk thras pastruse tumi. Të gjithë e mbajnë mend sherrin e paprecedent të Fatmir Gjafës me drejtuesen e atëhershme të lojrave të fatit, Luneda Sufalin. Ky sherr përfaqësonte interesat e dy bandave për zotrimin e tregut të lojrave të fatit. Bashkëpunëtorët e Agron Gjafaj, Lezit Murataj, janë pronar sot të dy kompanive të basteve, njëra prej kompanive, ITGSA, është më e njohura në tregun e Gjozit. Dhe shfaqet me disa emra: Ekobet, Baste Live, Euro Live, dhe me mbështetjen politike të Fatmir Gjafaj. Në Partinë Socialiste kishte nisur një luftë e brendshme. Në një ran ishte krijuar klani Gjafaj me disa eksponentë të rëndësishëm të Komisionit të Ligjeve. Dhe nga ana tjetër, ishte Sajmir Tahiri me një grup ministrash. Përplasjet mes tyre konstatoheshin shpeshherë kur vinte puna kur mes institucioneve që drejtonin, nevojitej kooperim për çështje të caktuara. Si kryetar në Komisionin e Ligjeve, Gjafaj është akuzuar nga ana e opozitës më shumë se një herë për falsifikim. U akuzua nga Partia Demokratike, zoti Gjafaj specifikisht për manipulim të ligjit për amnistin, me qëllim amnistimin e shindrez votës në zjedhë në Korç. Pra kjo është dikuaj vitit 2014. Amnistia është vitit 2014, ndërkohë që vepra penale kishte ndodhur në tetorin e vitit 2013. Gjafaj ka drejtuar Komisionin e Posaçëm Parlamentar për reformën në sistemin e drejtësisë vitet 2014-2017. Edhe ky angazhim e ka kompromentuar në momente të caktuara figurën e tij. Ai është akuzuar madje se ka falsifikuar ndryshimet në kodin e procedurës për të penguar ekstradimin e vëllait në Itali. Ne jemi përpara një
ndryshimi krejtësisht pa procedurë, për edhe një manipulim apo falsifikim i dokumentit zyrtar parlamentar, si që është një projekt ligj i cili diskutohet, miratohet në Komisionin e Ligjeve, por në seancë plenare shkon në formë tjetër. Aty është vënë një element, mekanizmi që është sot kodinë e procedurës, është pikërisht mekanizmi i cili thotë që të bëhet ekstradimi, shteti që e ka dënuar duhet të sjellë garanci që do ta rigjykojë. Është një reform që vetëm Venecia është marrë. Ka qerë dhe nuk jam mendoj do të pagjur fare në opsira që jam bërë ca klauzola me emër. Demokrati Bylyk Bashi thotë se Agron Xhafaj tashmë është kthyer në precedent për kodin e procedurës penale. Ne sot kemi rrezikun që jo vetëm rasti konkret u bllokua, bllokohesh në këtë formë, por ne kemi rrezikun që me këtë dispozit të bllokojnë kërkesat për ekstradim të çdo shtetasi tjetër. Por me gjithë rezervat e opozitës dhe ekspertëve, Xhafaj ka rritur të imponojë te ndërkombëtarët, figurën e një politikani luftëtar për reformimin e drejtësisë. Ai sa ata pranuan zgjedhjen e Arta Markut, prokurore të përgjithshme të përkohshme, e konsideruar si e afërt me Xhafajin. Klani të Xhafajit tashmë i është shtuar kryeprokurori Arta Marku, e cila më herët kishte punuar në prokurorinë e Shkodrës me Ulsi Majën. Ishin momentet më kulmore të Xhafajit. Madje ai do të zëvendësonte edhe ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri, një rival ky i ershëm i Fatmir Xhafajit. Rama mbas largimit të detyruar nga faktori ndërkombëtar të Sajmir Tahirit, është munduar të gjejë një zgjidhje, me sa duket edhe për shkak të marrëdhënieve me faktorët e tjera, besoj me Gramoz Ruçin, është detyruar të vendosë Xhafën në krye të Ministrisë Brendshme. Mendoj që Xhafaj ka pasur përkrahjen e amerikanëve gjithë kjo kohë, e ka treguar, ka pasur edhe përkrahjen e gjermanëve gjithë kjo kohë, e ka treguar. Shikojeni këtë foto të shpërndar nga Ministria e Brendshme në 24 mars të vitit 2017, kur Sajmir Tahiri i dorëzon detyrën pastarësit të tij, Fatmir Xhafaj. Në to, duket qartë imazhi i ngrysur i dy bashkëbiseduesve, që prej kohësh kishin ndërprer thuajse çdo kontakt mes tyre. Përplasja mes Sajmir Tahirit dhe Fatmir Xhafajit ishte lidhur fort me kryebashkiakun Veliaj dhe të gjithë sherrët të çonin në një drejtim, atë të kontrollit të Partisë Socialiste, pasi ta dorëzoi Edi Rama. Njësoj si me komunistët, Nanon, Majkon, Ruçin dhe Ramën, tashmë Xhafaj do të ngjitej pas kryebashkiakut Erjon Veliaj, pasi besonte fort se mund të ishte lideri i së ardhmes në Partinë Socialiste. Miqësia Xhafaj-Veliaj ishte edhe në nivel familjar. Dhëndri Xhafajt, Zoti Ditjon Baboçi, i cili është i fejuar i vajzës, punon si drejtor i urbanistikës në Bashkinë e Tiranës. Me të marrë Ministrinë e Brendshme, Xhafaj do të shkërmojsh të klanin e Tahirit. Fillimisht, a i sulmon thuaj se apur Tahirin, kur thot se kanabisi ishte një fenomen që mori për masa masive dhe roli policis ishte i dyshimt. Edi Rama në fillim parlamentit i falenderoj për kontributin opozitar, dërsa pasarë si im detyr, me akuzat për policinë e kriminalizuar ja kaloj dhe Saliu dhe Lulit. Ministri Brendshëm numëron bandat në televizor, një të merë që të largohesh e të marrësh valigjen. Më vonë, në media, rrodhi dosja Abilaj, ku implikon të ish ministrin e brendshëm në trafikun e drogës. Zërat ishin se Fatmir Xhafaj e kishte dorëzuar me dorën e ti këtë dosje tek një media. Xhafaj kishte kapur Majën, ishte numri 2 i pushtetit të Ramës. Bashk me karrierën politike, po rriteshin edhe financat e familjarëve të ti. Ky që shihni në foto është Alban Qazimi, vëllai nga nëna i Fatmir Xhafajt, i cili nuk është lakuar kur më parë në media. Ai është aksioner në kompaninë private të përmbarimit TMA, së bashku me Tedi Malavecin. Ky i fundit është kryetari i dhomës së përmbaruesve, ndërsa në vitin 2005 ka qenë drejtori i përgjithshëm i përmbarimit shtetëror, kur Ministria e Drejtësisë drejtohej nga Fatmir Xhafaj. Alban Qazimi ka marrë certifikatën
e përmbaruesit gjyqësor në vitin 2015 dhe provimi në Ministrinë e Drejtësisë administroi pikërisht nga ortaku i tij, Malaveci. Kompania e tyre, TMA, është krijuar në 24 janar të vitit 2013, në të cilin ka kryer gjithsej 10 transaksione nga institucionet publike me vlerë të përgjithshme 2.5 milion lekë të vjetra. Përfitimet nga kjo kompani nisin kryesisht pas muajit shtator, kur ndodh edhe rotacioni politik. Brenda një viti, kompania e vëllait të Xhafajt vjetfishon të ardhurat nga fondet publike në 24 milion lekë, dhe brenda 3 viteve, 2015-2018, i 70 fishon sërish përfitimet, duke kapur rreth 1.7 miliard lekë të vjetra. Pra, nga hiçi në 2013-ën, vllai Xhafajt bëhet miliarder. Këtu, flasim vetëm për fondet publike, para të cilat paguhen nga taksat e shqiptarve. Por, kjo kompani e vëllait të Xhafajt ka sfiduar shpeshherë edhe institucionet shtetërore. Rasti është për një procedurë hetimore të ndërmarrë nga komisioneri për të drejtën e informimit dhe mbrojtjes së të dhënave personale ndaj kompanisë TMA. Ashtu si citohet edhe në raportin e mbajtur, inspektorët u paraqitën plot 4 herë në zyrat e kompanisë, por hasën në kundërshtit e përfaqësuesve të kompanisë për kryerjen e hetimit. Të gjendur në pamundësi për të kryer hetimin, caktohet një seancë dëgjimore në ambientet e komisionerit, ku përfaqësuesit e TMA, Tedi Malaveci dhe Alban Qazimi nuk paraqiten. Në këto kushte, ndaj kompanisë vendoset një gjop prej 500 mijë lekësh për shmangjen e kontrollit me aktin numër 12 të datës 12 mars 2018. Por, çuditërisht, pas një muaji, është ky institucion që anullon gjobën e vendosur ndaj kompanisë së vëllait të ministrit Xhafaj. Përmes aktit numër 12 fraksion 1, është komisioneri Besnik Dervishi që rrëzon një akt që kishte firmosur, po vet ai një muaj më herët. Skandali më i madh me kompaninë e vëllait të Xhafajt, TMA, është ajo për sekuestrimin e aseteve të armës që vlen miliona euro. Në zyrën vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Mallakastër, ka pasur 54 prona të regjistruara në emër të armës SHA. Për këto prona, ka pasur 7 procedura përmbarimore. Në kodin e procedurës civile, përcaktohet rada e kreditorve preferencial, që janë, në fillim, shlyerja e pagave të punonjësve, e më pas, autoritetet fiskale, kompanitë publike, bankat, e në fund, palët e treta të lidhura me kompaninë. Por, çuditërisht, prioritet ka marrë një urdhër ekzekutimi e iniciuar nga shoqëria përmbarimore TMA për kreditorin për një bankë të nivelit të dytë, që ishte e fundit në listë. Blerja nga kjo bankë nivelit të dytë të aseteve që ajo kishte nxjerrë në ankant për të ekzekutuar kolateralin ndaj armës ka ngjallur dyshime në Ministrinë e Drejtësisë, e cila ka urdhëruar një hetim administrativ për procedurat e tjetërsimit të këtyre pronave. Në fund të hetimit, anëtari i grupit të inspektimit, Arlinda Rapi, është larguar nga detyra nga ana e Ministres së Drejtësisë, Etilda Gjonaj, e konsideruar dhe kjo si një prej njerëzve të afërt të Fatmir Xhafajt në Partinë Socialiste. E gjithë procedura e jashtëligjshme e ankandit, e zhvilluar nga kompania e përmbarimit TMA, ekspozon Shqipërinë ndaj një rreziku të mundshëm për padi në arbitrazh ndërkombëtar. Ajo që e bën më të dyshimt gjithë këtë abuzim lidhet me kompaninë e cila merr në shfrytëzim armën pas tjetërsimit të pronave. Bëhet fjalë për kompaninë e njohur si IRTC. Kjo kompani është krijuar në qershor të 2016-s, në periudhën kur përmbaruesit TMA kishte nisur lëvizjet për tjetërsimin e pronave të armës. Dhe këtu zbulohen fijet e para të lidhjes së pushtetit me biznesin. IRTC kishte administrator Mitat Sulej, vllain e pronarit të kompleksit të njohur Taiwan, Besnik Sulej. Njohja mes Fatmir Xhafajt dhe Besos së Taiwanit, siç e njohin të gjithë, është e hershme. Prej vitesh kanë qarkulluar zërat se Fatmir Xhafaj dhe Besnik Sulej kanë qenë pronar të kompleksit të pishinave pranë liçenit artificial Aquadrom. Sipas qendrës kombëtare të regjistrimit, Xhafaj nuk rezulton të ketë qenë aksioner, por fije të çojnë tek ai. Një nga aksionerët e Aquadrom, Arjan Pelushi, ka në pronësi një firmë ndërtimi të quajtur Lizer Construction.
Kjo firmë ka ndërtuar pallatin e kunatit të Xhafës në Pogradec. Por, miqësia Xhafaj-Sulaj do të forcojë edhe më tepër pasardhjes në pushtet të Partisë Socialiste në vitin 2013. Besoj Tajvanit do të përfiton të armon, sa me ndimën e bankës së nivelit të dytë, por edhe nga shkeljet e zyrës përmbarimore të Alban Qazimit, vëllai nga nëna i Fatmir Xhafajt. Emri Besnik Sulaj del sërish në sken, si personi që siguron lejen për ndërtimin e kompleksit të pallateve pran policisë bashkiake në Tiranë, në truallin e një lulishteje. Kjo është leja e ndërtimit e dhënë nga Bashkia e Tiranës në 21 shkurt 2017, me hapësirë ndërtimi 3197 metra katror për kompaninë Arlis Ndërtim SHPK, me pronar të vetëm Armand Lilon. Ky i fundit ka lidhje gjaku me bashkëshorten e Fatmir Xhafajt, Mimozën. Vlen të theksohet fakti se leja e ndërtimit është firmosur dhe nga dhëndri Xhafajt, Ditjon Baboçi, i cili mban postin e drejtorit të urbanistikës në Bashkinë e Tiranës. Duket se skema tashmë është e zbardhur dhe Fatmir Xhafaj ishte kapur funde krye nga konflikti interesit me familjarët e tij. Biznesi rrotulloi tek dy emra, Fatmir Xhafaj dhe Besnik Sulaj. Deri tani, kemi folur për një pjesë të rëndësishme të familjarëve të Xhafajt, që nga kunati, dhëndri, e deri tek vëllai nga nëna, Alban Qazimi. Ish ministri brendshëm, ka një tjetër vëlla, por nga babai, i quajtur Agron Xhafaj. Në Vlorë, ai njihet edhe me emrin Geron. Ndryshe nga Albani, i cili është i fokusuar në çështjet e biznesit, Geroni i ka sjell shqetësime të mëdha Fatmir Xhafajt. Për Geronin, Xhafaj ka dhënë një herë dorëheqjen në vitin 2002 si ministër i turizmit dhe i territorit. Aso kohë, Geroni ishte arrestuar për trafik droge në Itali. Pas proceseve gjyqësore, Geroni dënohet me 7 vite e 2 muaj burg. Prej asaj dite e në vijim, Geroni ka jetuar në liri në Shqipëri, ndërsa vllai i tij deputet, Fatmir Xhafaj, është përballur me akuzat të vazhdueshme nga opozita. Për veprimet e tjera quhet ajo që është përgjegjësia morale, por përgjegjësia morale është relative. Kam një djalë xhaxhaj që ka 15 vjet i kur në Amerikë, s'kam folur akoma, të më akuzosh nesër se ai mund të ketë bërë ndonjë gjë në Amerikë, por duket e tejkaluar. Opozita publikoi një audio përgjim ku pretendonte se vëllai i ministrit bënte pazare droge. E identifikuar si çështja babale, kjo u kthye në një telenovelë të vërtetë me padi e kundër padi. Ekziston edhe në përgjime të tjera të cilat Ministri e Brendshme apo institucionet lizbatuese i kanë nëpër sirtarët e veta. Në erdhi si një rast ku ai donte për hakmarrje të fundoste ashtu siç e quan ai bashkëpunëtorin e tij të vjetër për ta çuar në burg. I gjithë suksesi i sulmeve që bëri PD-ja ishte që çoja të djalin në burg. Cili ishte suksesi konkret? Që për sulmet që ndaj bën ndaj Xhafës për atë të vllajin para Gronit. Sot, Fatmir Xhafaj pretendon se në këtë audio përgjim nuk është vllai i tij Geroni, por këtë pretendim as nuk e provoi asnjëherë. Materialin që i ka marrë zërin nga Gron Xhafajt, që ja kanë marrë policët, varësit e Fatmir Xhafajt, në fakt, ka quar një material me cilësi dobët që të mos jetë i mundur verifikimi i zërit të Agronit. Unë i kam kërkuar prokurorisë si personin e tim të më japi në audio në marrjes së zërit të Agron Xhafajt dhe sot e kësaj dite nuk është në disponim dhe prokuroria nuk ka përgjigje në shkelje të çfarë do lloj ligji. Për muaj me radh, Xhafaj i rezistoi sulmeve të opozitës, edhe me mbështetjen e fort nga shefi qeverisë. Është një personazh, pra një vegël e Partisë Punës, që është përdorur me shumë efikasitet nga Rama deri në minutën e fundit. Por mbështetja nga Rama duket se kishte një kufi. Disa ditë pasi policia prangosi dy ish deputet socialist, Arben Çuko dhe Arben Doka, gjatë operacioneve ndaj katër grupeve kriminale. Krejt papritur, kryeministri Edi Rama njofton në rrjetet sociale dorëheqjen e Xhafajt. Thuhet që është detyruar që të largohet
për shkak të pikërisht këtyre konjunkturave që janë vendosur nga lufta midis grupeve, klanave apo bandave të ndryshme të rilindjes. Nuk besoj se kanë qenë përplasje të hapura, por rruga që mori zoti Xhafa çonte pikërisht drejt asaj, drejt arrestimit të kokave të mëdha të njerëzve të cilët janë në një farë mënyre padrino në zonat të caktuara të Partisë Socialiste, siç është rasti Dako ose siç është rasti i kryetarit të bashkisë Elbasanit. Tensioni u rrit më tej pas aksionit ndaj grupit të Avdylajve nga Shijaku. Njësoj si me Tahirin, edhe kësaj here u shpërnda në media disa përgjime që implikonin Vangjush Dakon në pazare të votave me njërin prej pjestarve të bandës Avdylajve. Qasja e pa kompromis që vë bënd të zotin Xhafa edhe mund të ketë trëmpur zotin Rama për goditje ndaj kokave të ndartë të Partisë Socialiste dhe e ka shtyrë të ndërmerte, letë themi një presion që e qonë të Xhafa në dërheqja. Këto përgjime qëndrorin prej më shumë se një viti në zyren e prokurorisë, por dolën pikërisht në momentin kur sulme ndaj kryeministrit Edi Rama ishin intensifikuar. Dukej si një luftë e brendshme mes klanesh, mes Xhafajt dhe Tahirit. Sot janë interesat të mbushta, domethënë të grupeve që i lidh interesit çastit, por jeni sigurt që asnjëri s'është kundër zotit Rama, asnjëri zgjudon dalë kundër udhëzit absolut dhe komandantit suprem i cili ju apret kokat. Dërgoj një mesazh tjetër kujt. Ka dhe një gjë tjetër që kur hyn në një parti, nuk i bën dot gjitha siç i bëjë përpara. Diskutojmë ne me njëri tjetrin dhe në një herë kështu kemi në një shok që thotë unë jam njëri i lirë, jo mos si je njëri i lirë, je njëri i lirë, ta thua ashtu, ta diskutojmë këtu, po si je njëri i lirë, dash atje dhe ti gjuash me gur shtëpis ku jemi bashkë, s'ka kuptim. Qëse të dalish të gjuash me gur shtëpis, ikë se si je pjesë e shtëpis. Pikërisht, për këtë arsye, vjen largimi i papritur i Xhafajt si ministër i brendshëm. Ai i kishte dërguar kryeministrit Rama një letër dorëheqje pas një motivacioni. Këtë letër Rama ja ka përcjell numrit 2 të Partisë Socialiste, Gramoz Ruçi. Dy ditë para se Rama të njoftonte publikisht largimin e Xhafajt, zhvillohet një takim ku ishte i pranishëm edhe Ruçi. Top Story mëson nga burime konfidenciale se aty Xhafaj i ka shprehur pakënaqësi Ramës duke pretenduar se nuk ka pasur mbështetjen e duhur të qeverisë. Në ato momente, Rama ka ngritur tonet duke e shkarkuar në vend dhe duke e nxjerrë nga zyra. Në këtë debat, s'ka mundur të ndërryj as Gramoz Ruçi, i cili thuhet se e kishte bërë ai Xhafajin ministër të brendshëm. Analisti Baton Axhiu, i njohur për afrimitetin me kryeministrin Edi Rama, duket se lë pak dyshime mbi pyetjen nëse Xhafaj u largua apo e larguan. Në studion e Open, ai zbulon se Xhafaj u shkarkua. Për shkak të sondazheve që kërkojnë se 76% e njerëzve në Shqipëri, cilin e kam kryer 2 javë më herët, kanë kërkuar që Xhafa duhet të ikë. Dhe kjo është arsyeja që një kryeministër, kur një opinion publik kërkon ikjen e një njeriu, ai detyrohet dhe i thotë që opinioni publik nuk don. Xhafa ka ditë të ikë në një moment të dur, në kuptimin që nuk iku pa bërë gjë, përkundrazi, ishte në kulm të suksesit. Kjo e bën vetiu të diskutueshëm largimin. Ose, si thosh, lë një enigmë ose lë një pikë pyetje. Ti ke njëri në kurosh i suksesshëm ka diçka brenda. Probleme. Janë të tilla rrethana komplekse të cilat në një farë mënyrë quhen si dorëheqje, por ty do detyrojnë të shkosh drejt dorëheqjes. 3 ditë pas largimit, Xhafaj shfaqet publikisht në krah të kryebashkiakut të Tiranës, Erjon Veliaj, në një takim me banorët e njësisë numër 10. Ai zgjedh të njëjtën metodë të përdorur nga Rama në fjalimin e mbajtur, atë të mesazheve të koduara, dukej një intimidim i pastër që Xhafaj po i bënte kryeministrit Rama. Ka njerëz që marrin një pushtet dhe janë të lumtur që janë të pushtetshëm. Në fakt është mund ta lexosh qoftë edhe si një rastësi, si një ndihmë që zoti Xhafa i jep Erjon Veliaj sepse shkoi pikërisht në njësinë bashkiake ku zoti Xhafa e mbulon si deputet. Dhe mund edhe ta kishte shmangur, por unë mendoj që në një farë mënyrë është një sinjal që zoti Xhafa nuk është tërhequr nga Partia Socialiste.
Shtypja ime është që nuk është ngatru me krahët, si thosh, edhe kur ka pasur tilla gjëra brenda partisë, ka ditë mbaj ekuilibrat, pak të perceptimi. Nuk bekenis Xhafa që të marrë krahun e Velia, i ta për Tahirit, apo kundër Tahirit. Nuk e besoj fare këto. Perceptimi i largimit fundit, edhe për shkak të emrave të ndryshëm, por edhe një konkurrencë të brendshme për trashëgimtarin që po bëhet në Partinë Socialiste, midis Erion Velia dhe Samir Tahirit, ka krijuar idenë që rreth tyre po grumbullohen lojtarë të ndryshëm. Natyrisht brenda kësaj ka dhe individ me rekorde kriminale. Ajo që bën përshtypje është fakti se largimi Xhafajt ndodh disa ditë pasi në WhatsAppin e disa eksponentëve të politikës dhe gazetarëve shpërndahen rezultatet e një sondazhi lidhur me vlerësimin që kishin qytetarët për politikanët. I pari rezulton te Erion Veliaj me 54% të preferencave, i ndjekur nga Fatmir Xhafaj me 43%. Ndërkohë, Rama ishte i treti me 42%. Në mesazh, thuaj se sondazhi nuk ishte për publikim, por ndërkohë u ishte dërguar qindra personave. Kërkesa e sondazhistit ishte që mos publikohej. Nuk jam fort i bindur te sondazhet shqiptare sepse masa e kampioneve që merret është një masë e cila nuk ta jep atë, të themi, perceptimin real. Vlen të theksohet fakti se të gjitha këto zhvillime kishin pasur edhe hedhjen e një teze në media se Xhafaj ishte i përzgjedhur i amerikanëve për të qenë kryeministër. Mendoj që opozita i dha një dorë kryeministit Rama për të eliminuar një kundërshtar potencial. Mos harojmë se përpara 6 muajsh përpritej që Xhafa do bëhej kryeministri socialistëve në vend të zotit Rama. Është ambicioz i kujdesshëm, është skrupuloz dhe për të kone vetë, ka durim të dhe gjapë. Dhe kjo është një merit që do të njërë. Për që të bësh lider një partije, duke kje shumë të e për guzim. Nuk e di se sa të dhe gjapë do të aspiron dhe. Por, ndoshta kohë e Xhafajt, duket se tashmë ka mbaruar. Pikërisht, për shkak të ambicjes që mund të ketë qenë në disproporcion me konjunkturat e politikës. Ai është një politikan që ditit ishte i suksesshëm si pas mënyrës së tij në dy botë, në diktatur dhe në demokraci. Është një politikan që bëri biznes në mënyrë jo të dukshme, duke ju shmangur shkeljeve ligjore, por jo morale. Fati keq i Fatmirit ishte se ai nuk diti të ruante raportet njerëzore në politikë. Ai ktheu shpinën komunistëve që e promovuan, i ktheu shpinën Fatos Nanos që e afroi, dhe së fundmi i ktheu shpinën Edi Ramës që e ngriti në nivele të larta drejtuese.